Kryetarja e Bashkisë Shkodër ka inspektuar nga afër punimet për rikonstruksionin e rrugës së Mandave në qytetin e Shkodrës. Gjatë këtij inspektimi, kryetarja e bashkisë ka parë punimet e deritanishme, ku gjatë së shtunës është hedhur edhe shtresa e asfaltit në këtë segment, I cili po rikonstruktohet me fondet e Bashkisë së Shkodrës. Ademi gjatë fjalës së saj theksoi se ky investim vjen edhe si bashkëpunim I ngushtë me komunitetin e zonës. Sikurse po shohim sot po mbarojmë punimet. Jemi në vazhdim të punimeve të përfundimit të asfaltimit dhe më në fund bëjmë të mundur që një premtim që ne kishim për të gjithë banorët e kësaj lagje të përfundojë dhe ta realizojmë. Kuptohet, këtu kanë kontributin të gjithë banorët e qytetit të Shkodrës, ne e bëjmë këtë me taksat që mbledhim nga të gjithë qytetarët dhe bëjmë të mundur që të investojmë. Kuptohet, kjo është një mënyrë për me dëshmuar se si ne I përdorim mirë paratë tona dhe bëjmë të mundur që të ndërtojmë në standard shumë të mirë në rrugë dhe në rrugica në Shkodër. Vazhdimësia do të jetë me të gjithë pjesën e sinjalistikës dhe të ndryqimit rrugor që janë përfshirë dhe shpejt kjo rrugë do të lidhemi bashkë për të inauguruar të gjithë punimet dhe për të bashkënda me të gjithë banorët mënyrën se si ne do ta mirëmarrim. Nga ana tjetër edhe banorët e zonës kanë falendëruar kryebashkiaken për këtë investim I cili pritej prej vitesh. Ke bë punën tonë, prodhimin tan, produktin tan. Që I ke dalë një vajzë nën Terezës. Unë e kam për detyrë. Detyrën e ke kry, e ke kalu dhe e ke dalë që një vajzë nën Terezës. Me që ke bati, se që ke artu, ke pa këtu, I ke pa ti edhe në. Pra, të rëj shumë, suksese, shnet, bash me kolektu, me stafin tanë, që ke dhejtu, e ke punu, që një kja punë, pa kënë. Një motër në Terezës, së më një sheba. Ka baj një pytje unë? Po. Si ka kënë rruga më përpara? Më përpara ka kënë rruga që është eftirë me arkus punojës I administratës, ose diko tjetër. E ke po, ke arë tri herë intervjisa, tri herë I ke po. Atë suksesi ke ti, është një motër në Terezës, më të kështë e bërë. Rruga e Mandave në lagjen Kiras në Shkodër ka nisur rikonstruksionin disa muaj më parë, ndërkohë që tashmë ky investim është në fazën përfundimtare të tij dhe zgjidh problematikën e infrastrukturës për rreth 500 banorë të kësaj zone.